edhe fizikisht Sultan Abdulhamitin. Kishte një shkak, vllai i Esat Pashës kishte qenë një nga rohet më besnike të Sultan Abdulhamitit dhe ai e kishte përdorur në një vrasje që ndodhi me të dashurën e djalit të kryeministrit në Stamboll dhe për të e cila u vrau, u ekzekutua dhe për këtë nga opinioni publik akuzoheshe vllai Esat Pashës. Dhe më mbrapa djali i kryeministrit vravi vllain Esat Pashës dhe Esat Pasha nuk ja fali këtë gjë Sultan Abdulhamitit se e quante një nga intrigantët që i kishte vrarë vllain dhe duke u bërë sikur ai ishte pranë Abdulhamitit në fakt u lidh me frimasonerinë dhe dha një kontribut shumë të shquar për ta përmbysur. Njëkohësisht ka pasur dhe figura të tjera në Kosovë si Asan Prishtina, edhe ky ishte me pronën Selanik, madje edhe shqiptarët janë përdorur si mish për top nga Illuminati apo ka pasur bashkëpunim me Intuinsin? Ata u thirrën për win-win, për domethënë duke i prekur në atë që shqiptarët e deshin të gjithë në krijimin e shtetit kombëtar, por në fund sa realizuan qëllimet e tyre, ata i braktisën me njerë shqiptarët. Bashkëpunimi i dytë që ndoshta mund ta diskutojmë në atë xhiron e dytë, bashkëpunimi i dytë ka qenë në kryengritjen e vitit 1910, 1911, ku ka marrë pjesë në këtë organizim Knjaz Nikola, familja mbretërore e Malit të Zi, i cili ishte vjeri i gjithë Evropës, sepse ka pasur 10-11 çupa të martuara të gjitha me fëmijët e mbretërve dhe me mbretrit. Për shembull, Viktor Emanueli II kishte çupën e Knjaz Nikolës. Dhe ai i lidhur me gjithë këto dinastitë perëndimore dhe me Illuminatin dhe me masonerit, u përpoj shumë që të rebelonin shqiptarët, ashtu si shbër me armenët, që të fillon të një kryengritje dhe që përsëri Gjon Turqi të rëzojshin dhe me Mehmeti V, i cili erdhi mbas Abdulhamitit.